Xhuli, krijues, prej vitesh është pjesë e Radio Tirana. Pasi mbaron Institutin e Lartë të Arteve, i njohur sot si Akademia e Arteve, diplomohet aktor. Më pas, angazhohet në teatrin kombëtar me role të vogla dhe njëkohësisht fillon në kinostudio si asistent regjisor, ku ka marrë pjesë në shumë filma. Pas vitit 2003, ka punuar në radio të ndryshme me programe të suksesshme, derisa në vitin 2013 fillon në Radio Tirana me detyrë producent. Gjatë këtyre viteve, ka realizuar shumë emisione, për të cilat do të bisedojmë në këtë emision. Zoti Xhuli, fillimisht ju falenderoj që e pranuat ftesën me njëherë për qënë pjesë e rubrikës Një jetë në Rtsh. Për dëgjuesit në radio, sigurisht jeni një zë shumë i dashur, por edhe që teleshikuesit t'ju njohin më së miri. Si keni filluar ju për herë të parë në radio-televizion? Faleminderit njëherë që më ftuat, se është kënaqësi. E dyta, pjesë e Radio Tiranës jam si pjesë e krijuesve e atyre që kontribuojnë në Radio Tiranë, që prodhojnë, që bëjnë emisioni, jam nga 8 vjet e këtej, do të thotë 8 vitet e fundit. Dhe është fat, mendoj unë, është fat për këdo që hyn në Radio Tirana apo në Rtsh. Sepse është, për mua është djepi i kësaj pune. Mund të jenë ngritur me dhjetra televizione private, të mëdhenja apo të vegjil, të suksesshëm apo më pak të suksesshëm, pak rëndësi ka. Filtri është ky këtu. Do të thënë këtu njerëzit ata që punojnë në këtë profesion, në radio apo në televizion, duhet kënë parasysh, duhet kënë një kusht, të ky vëndi këtu, o duhet të afilojnë, o duhet të ambarojnë. Po pakaluar këtu, nuk je i realizuar, mendoj unë. Dhe, se ky është një institucion i madhë, ky është, nuk është institucion, është kult. Për mua, ky është mendimi im personal pa dashur t'i dal kundra njeriut apo t'i bëj fresk njeriut. Rtsh-ja është kult, si që është kult një institucion fetar në këtë drejtim, Rtsh-ja është kult. Dhe pa kaluar të kikull do të thotë që je pa besim në këtë fush, në art, në gazetari, në gjitha këto që janë pjesë përbërse e këti institucioni. Një personazh shumë i suksesshëm i ca viteve të shkuara që sot nuk është më, ish, se po them ish, të është bërë edhe për afmet pronari i Top Channel-it, Tan Hoxha, dikur, kur unë akoma s'kisha ardhur në Rtsh, kur bëj mua bet për televizionin, për sukseset e për... Këte e kam konfidenciale, që e kam dëgjuar me veshtë e mi, do më dhe nuk e kam, nuk është anekdotë dhe ardhur nga jashtë. Më ka thënë, ne do bëjmë qef akoma sa pa u zgjuar Ariu. Dhe Ariu ishte Rtsh-ja. Ky Ariu që duhet zgjohet. Është duke u zgjuar, po që duhet zgjohet realisht. Cili ka qenë emisioni i parë që ju keni bërë në radio? Këtu e fillova me një emision që kisha disa vjet që e bëja në për radio të ndryshme, radio private. Një emision me humor, me Barceleta, një emision live me telefonata, me kishtë është unë knaqesh, argëtohesha, qeshja pa fund, dhe isha në komunikim me njerës pa fund nga gjithë Shqipëria, ose të paktën nga gjithë ato rrethe ku mbrinte të sinjali i këtyre radiove private. Ku kisha edhe, do më thënë, emisioni ishte me Barceleta, po unë prezentohesha me sloganin Ja ku jam. Në kuptimi që Ja ku jam erdha, Ja ku jam po ja unë bajti, në thojnë zanë, do më të njështë një metaforë, por çuditërisht shumë njerës filluan të më thristin Jaku, dhe sot më duket sikur e kam emër të dytë, sikur e kam Armand Jak Xhuli, nuk e di. Ka qenë në fakt një emision shumë i ndjekur. Shumë i ndjekur, ishte vërtet shumë i ndjekur, ishte i suksesshëm, ishte i sinqert, nuk ishte banal, dhe në fundit, unë mundohesha që si pjesë të emisionit, përveç dhe më të në telefonusve të moshave të mesve, që ishën të kisha edhe fëmi edhe të vjetën mosh. Fëmijet më pëlqenin sepse janë shumë të sinqert, janë shumë të besushëm. Dhe, për hirë të tyre, unë fillova të atashoja në këtë
emision me Barceleta, që nuk ishte lidhje ndoshta, edhe në gjëma artistike, në qikma artistike, si që ishte poezia. Dhe fëmive, fillova të ju dhja detyrë që për pare se të më tregoni një Barcelet, të më recitoni një poezi. E bëja me shumë dashuri për poezin dhe për t'i ungulitur në mëndje këtyre, sa do pak me atë të voglën time, idejnë që duhet ledzonin, duhet ledzonin. Dhe për këtë ka marrë dhe një falderim që është shumë e bukur nga një nën, pa? Të cilin as nuk e njofë, se cila është as nuk e kujtoj më për emër, por që më mori në telefon dhe më tha, jam mama e filanit, ta t'i djalit voglë që ishte në klasë 2, klasë 3, edhe më tha, e di pse ka marrë sot në telefon? Haj, thësh, me siguri, thësh, se djali është në shkollë dhe të tha, jo, tha, mos më zito, tha, të kam marrë, tha, sepse djali, tha, ka shkuar ke një shok të marrë një libër me poezitha, se ti ke kërkuar të të recitoj një poezitha për parë. Dhe për këtë, tha, mora të të falenderoj, dhe mbylli telefonin. Emocionet që cilë puna, nuk besoj se kanë koment. U emocionova jashtëzakonisht dhe më pëlqeu jashtëzakonisht, ai nuk më njifte, nuk e dinte ai isha i bukur, i gjatë, i shkurtër, i shndoshëm, me lek, pa lek. Ajo më mori të më falënderonte për punën, për atë pak ndikim tek fëmia për të lexuar libër. Dhe në këtë koncept, ndoshta e kam përsëritur edhe diku tjetër ndonjëherë, radio ka një vlerë të jashtëzakonshme. Përballemi çdo ditë me mjete të ndryshme, me mënyra të ndryshme të indoktrinimit total, si që është interneti, televizioni, rrjetet sociale, i quaj mjete indoktrinimi sepse të bombardojnë jo vetëm me informacion, po të bombardojnë, do më dhënë, jo vetëm me fjalë, po edhe me figurë. Dhe kur të bombardon një televizion, po themi, edhe me zë dhe me figurë, të blokon fantazin, ti nuk ke më mundësi të fantazosh, se nuk mund të fantazosh mbi atë që dikush tjetër ka fantazuar, nuk e ke këtë mundësi. Radio të jep këtë mundësi. Mendo se rrjetet sociale ja kanë zbehur edhe rrjetet sociale. Interesin e radios? YouTube-i. Të gjitha kanë zë dhe figurë. Kjo nuk të lë të punojë mendja të fantazosh. Kurse radio është vetëm një zë që të lë imagjinatën e lirë. Dhe ti me atë imaginat, për shumë po të pyesësh një njeri që mua nuk më ka parë në njerë, për që më ka dëgjuar në radio, ti thush, më bëj një përshkrim, si është ai fizikisht, ti jesh e sigur që do të më bëj një përshkrim, do të thotë është i gjatësh, si mas ati si imazhi që ai ka krijuar, ai person ka krijuar në kokë. Këtë mundësi ta jep radio, prandaj radio është e shenjtë, se të lë imaginatën e lirë, vlerë që natyrisht e ka edhe libri. Mirë, kush nuk lexon libra dhe kush nuk dëgjon radio. Është i humbur, them unë. Dhe mbas kësaj që, domethënë këtij emisioni se tash u hapën çiksi shumë, u ktheva shumë mbrapsht. Ky emisioni me Barceleta që e fillova edhe këtu në Radio Tirana, në një moment e ndërpreva sepse nuk e di si duket e kishte mbushur, e kishte sa zgjati si emision. Zgjati një 3-4 muaj, po si duket e kishte përmbushur atë ciklin e vet. Duhesh një diçka e re. Dhe në këtë moment kisha shumë idera në kokë. Kisha shumë, si kundër edhe sot e kse dite, kam akoma me dhjetra i derën kokë, që janë emisione radiofonike ose televizive, besoj shumë të mira, por që duhen gjetur hapsirat e mundshme për t'i bërë, duhet edhe kohë fizike, sepse nuk bëhen të gjitha gjërat në ajër, do më dhe me atë, si që vete i shkopja saj, tak, paf, tak, blum. Unë bëra një radiodramatizim me muzikë që titullova Momenti Kthesës. Ku trajtova artistë ndryshim, u bën një 28 emisione, ndoshta në qofë se nuk gabojmë, ku mora artistë ndryshim duke filluar nga Elvis Presley, Emerald, Beatles, At Hoot, Rolling Stones, At Rita Franklin, Joe Cocker, dhe ishin tregime që unë i shkruaja vetë, dialogjet i ndërtoja vetë, e bëra me aktor jo profesionist, me aktor diletant, sepse jo çdo kush një e pletë, do më të nuk jemi gjithë që sot, do më nuk është ky. Ne flasim, jemi lirëshëm, gjithë se cili ka mënyrën e vetë të të folur. Pra, kjo thjeshtësia, kjo e natyrshme, në të folur, mua më intereson të shumë. Dhe kështu e ndërtova këtë emision, ku ishte një pjesë të regjimtare e imja, kjo përshkrua e si zhjur, dhe pasaj momentet më decizive, momentet më kryesore, ku e kishe quetur momenti kthesës, sepse ishte momenti kur artisti ktheu, i ndryshoi jeta.
Dhe në këto momentet kryesore të këtyre bisedave I kisha bërë dialog ndërmjet shtëpisë diskografike, shefit të asaj, një muzikanti, artistit e tjera. Ky ka qenë emisioni I parë, domethënë cikli I parë I emisionit që kam bërë Radio Tirana. Pastaj bëra një cikël tjetër emisionesh Kinemaja në mikrofon. Kinemaja në mikrofon ishin filmat më të mirë shqiptar sipas mendjes time, meqense un kam punuar dhe në kinostudio, kam qenë asistent regjisor në 10-15 filma nuk ka rëndësi. Dhe më pëlqen kinemaja shumë, më pëlqen kinematografia shumë filmi. Atëherë çfarë bëra? Mora të gjithë këto filmat shqiptar që un mendoj që kishin një vlerë, që sillnin një mesazh, që ishin filma që njerëzor, duke përjashtuar politikat e kohës, propagandën e kohës, gjitha këto gjëra dhe duke I hequr gjithë pjesën vizive filmit, ruajta vetëm dialogjet origjinale të shoqëruara me një pjesë tregimtare mes, si të themi që për shembull mandi hyri në studio dhe kërën gjithë këtë pjesën dhe pastaj gjithë dialogun që zhvilloi brenda lash atë të filmit origjinal. Kjo ishte një nga ciklet e emisioneve se këtu ishin 28-30 emisione. Pastaj fillova një emision tjetër, këtë e bëra për qef. Do më dhe këtë kisha qef të bëja. Të tituluar Unë dhe bluzi. E titulova Unë dhe bluzi sepse doja që në gjërat që thoshje në emision, që ishin të mijat personale, në të mirë e në të keqë, në vlerësimet e muzikantëve të pa fundë në bluz në botë, ishte mendimi im. Do më thënë, si tush u vura në një formë, në një moment, se temi në një pozicion kritik konstruktiv, as njëherë, se që do, këdo kritikosh, Muddy Waters, John Lee Hooker, nuk jam për të kritikuar, por unë tregoja eksperiencët e mija që kisha pasur jashtetit në për koncertet që kisha shkuar, kontaktet me këta muzikant, kujtime nga muzika, e në më thënë, kontaktet me mija, me emocionale, me këta artist, në base jo fizike, po emocionale, po. Që, nuk e di, bëreja 300 emisiona, 350. Po, pas ka zgjatur gjatë. Pa fund. Në base këse, fillova një emision tjetër, që mua më duket shumë interesant, pavarësisht impaktit që pati këshu në rrethet e brëndshme, po jashtë pata shumë impakt, që e bëja një herë një javë, horoskopi, që ishte horoskopi personal. Që nuk ishte të bënte me yjet, që nuk ishte të bënte me pozicionin, kishte të bënte me deduksione dhe këshilla sociale, miqësore, karshi shenjave të ndryshme. Dhe kësaj pastaj I bashkangjita dhe një gjë tjetër që nuk e di se sa kohë kisha që e kisha ndërmend, po mendova t'ja ta shoja horoskopit, që e kisha një herë në javë. Merja dhe analizoja një këngë të nga ato 50 apo 100 më të mirat në botë të përcaktuara jo nga unë, po nga Rolling Stone që është revist dinjitoze muzikore amerikane që bën një përcaktim I herë 2-3 vjet, cilat janë këngët, numrin renditjen e këngëve. Dhe mora një 50 nga këto këngë dhe mbasi I bëra një koment për kohën, për psen që kjo këngë hynë të ke këto më të dhe, u mëndova në më të mirën time t'i bëja dhe një përkthim dhe një shqiprim. Ta ktheja në poezi shqip. Dhe në qoftë se ti ke kohë, përpara se ta mbyllim, do kisha qef që një nga këto këngët, po, nga tekstet e këtyre këngëve të përkthyer në shqip nga unë, ndoshta edhe të ta dedikoja. Po, patjetër. Pastaj, po themi, bëra një emision për të cilin pata dhe ca të themi ca fërkime, po pse fërkime që kishin të bënin me titullin e emisionit. Dhe pastaj u gjetë zgjidhja, emisionin e titullova Muhabete Rock. Muhabetet Rock kishin të bënin me episodet të ndryshme të jetës së artistëve, të cilat mund të ishin 100% vërteta ose mund të mos ishin të vërteta, por çdo njëri një gjë, çdo njëri tjetër, pastaj ajo bëhet një legjendë. Dhe këtë e isha munduar ta shpjegoj edhe ke sigla e emisionit që thoshja kur legjenda përballet me të vërtetën, gjithnjë fiton legjenda.
sepse ishte zbukuruar ai shumë. Ai shumë ishte bërë më e bukur. Dhe këtu ishin, po them një cikël, një 160 emisione, 170 emisione, tash nuk rrit të merrem me numra. Pastaj bëra një emision tjetër, një datë, një histori, një kuriozitet që vazhdon edhe sot e kësaj transmetohet në Radio Tirana, që ka të bëjë me datën eksakte, domethënë një tip almanaku, po jo almanak. I Mirfield. I Mirfield. Po që kishte të bënte me datën kur mund kishte dalë një album, kur një këngë mund kishte kapur vendin e parë, kur kishte lindur një aktor, kur ishte ndarë, kur u martua një, domethënë pra ngjarje që kishin të bënin me artistët, me muzikantë. Të gjithë këta që po flas janë muzikantë, që kishte të bënte me muzikantë, me datë përcaktuar sot, data ku diun 5, 6 e vitit 1966, 81, 89 nuk ka rëndësi. Që ishin 365-366 emisione, në të cilat kishte dhe ca emisione speciale, ishin ja 10, duke speciale, që ishin këto i bëra me qef ekstra. 24 orët e fundit të Janis Joplin, 24 orët e fundit të John Belushi, 24 orët e fundit të artisti ishin, po, që, ose të John Lennon për shumë. Dhe tani së fundmi, jo së fundmi, u bë kaq vjetë se janë bërë po them ja 300 ca emisione, nuk e di se sa, se nuk më pëlqejnë shifrat. Nuk më pëlqejnë, më pëlqejnë që të shkem me të, po të shimë mosrim të merim me shifrat. Një emision që e kam tituluar Dimensioni Soul, që e transmetohet në Radio Tirana, çdo të shtunë të diel në ora 11, që ka të bëj, edhe kjo ka të bëj me jetën e artistëve, me momentet të artime, me ngjarje të tyre, do më thënë ngjarje emblematike, jo ngjarje kotë, që nuk kanë ndoshta radhë kronologjike, por që, si mbas mendjes time, këte e kam thënë edhe në sigil, soul nuk është muzikë, nuk është gjendje, është dimension i brëndshëm. O je soul, o nuk je. Unë të uroj të jesh soul. Se soul i bën që të të buroj gjeja nga brënda. Përmendët që në emisionet tuaja në thelb keni pasur muzikën, por pse keni vendosur të flisni pikërisht për muzikën? Sepse muzika nuk ka gjini, nuk ka mosh, nuk ka komsi, nuk ka flamur, nuk ka ngjyrë. Muzika, dhe ndoshta dhe sporti, është ajo që i bashkon njerëzit. Ke muzika është emërusi për bashkët i gjërave. Muzika është, më vjen keq që unë nuk luaj në instrument muzikor sa e bukur, por nuk është kur vonë, më ka thënë një muzikant miku im tepër i vjetër, tepër i vjetër si muzikant, jo si mosh. Më ka thënë që asnjëherë s'është vonë për të mësuar një instrument. Muzika është e përbërë nga nota. Dhe që është muzika është metaforë. Është metaforë ku njeriu do të shprehë atë çka është. Mund ta shprehë nëpërmjet muzikës, ose duke u marrë me muzikën, ose duke e gjetur veten tek muzika. Sipas një artisti, sepse nuk dua të duket sikur është e imja, sipas një artisti, jeta, familja, shoqëria, të gjitha janë si puna e muzikës, të ndërtuara me nota, ku në momentin, në jetën sociale, notat janë individet. Kur ne jemi vetëm ne të dy, jemi dy veta. Po ushtua dhe një tret, atëre bëhet një akord muzikor. Dhe këto akordet fillojnë lidhen me njëri tjetrin dhe ndërtojnë harmoninë e një vepre. Dhe simbas këti artisti, kështu është edhe familja, edhe shoqëria, po kthejmë te familja, dy veta në shtëpi, burri dhe gruaja, janë dy nota. Kur fillon hyn elementi tretë, që është fëmia, dhe kur ndërmjet këtyre tre elementve janë distancat e duhura, tolerancat e duhura, marrëdhëniet e duhura, familja nga një dizakord që mund të ketë sherrë, mund të ketë problem, nga një dizakord papritmas kthehet në një akord, një akord që fillon ka harmoni. Prandaj muzika, them unë, është kaq e madhe dhe është gjynaf që i dedikohem kaq pak, që flasë për të dhe flasë për këta artistë që në kanë dhënë shumë në të jetë. Ju përmendët shumë emisione që keni realizuar në radio, por cili është ai emision që juve ju ka falur emocione më tepër nga të gjithë? Dhe jo, unë me radion jam rritur që shi vogël, do të në qenë vitet, kur kemi qenë 5, 6, 7 vjeç,
edhe fati ndoshta që kishim edhe një televizor, filluam të shihnim, të dëgjonim radion, radio italiane, radio Rain, radio Luxemburg, apo radio Monte Carlo, filloi të hynte muzika, filloi hyri si mënyrë jetese, dhe si e tillë, aq më tepër pastaj artistët italian duke filluar nga Mina, nga Battisti, nga Celentano, nga Massimo, nga Domenico Modugno, nga Janisër, Lucio Dalla, mos janë të pafum, fillu na u bën pjesë e jetës. Dhe kur po flisje që pari, ose pak më përpara për muzikën, muzika është ajo që nuk ka nevoj, do më thënë ka aq ndjenjë brënda sa s'ka nevoj për fjalë. Muzika, do më thënë, unë mund të këndoj një këngë anglisht ose ti mund të këndosh një këngë frëngjisht, pa ditur atë gjuhë, fare, ka pak rëndësi. Ti atë këngën e këndon. Me një gabim vogël ose ndoshta edhe pa gabim fare, ti atë këngën e qan tekstin ose këngën. Pa e ditur fare se çfarë thot ajo kënga. Kjo është gjuha ndërkombëtare, kjo është ajo pjesa që të lidh me muzikën. Ti pa pritur një fishkëllim, një melodi, një të krijon të sjell në kokë një kujtim, një moment, një pjesë. Është kjo pika e lidhjes. Mendoj është katalizatori i jetës së një njeriu. Po flasim për muzikën. Frank Zappa, një muzikant i madh që quhet, kanë thënë kritikët që është Beethoveni i shekullit të 20, ka thënë pa muzikën jeta do të ishte vetëm një kalendar ku mbajeshim datat se kur do paguaje faturat apo këtë gjë. Kjo është muzika, do të kjo është ajo që më ka shtyr edhe që më bën të merrem çdo ditë me këtë gjë. Çfarë është radioja për ju? Çfarë vlere ka ajo? Shikoj, përdor ca terma, kështu që tashmë e dim gjithë. Radio është magji. Radio, do them një gjë, këtë e kam personale timen. Nuk e kam të dëgjuar, nuk e kam të kuptuar, nuk e kam të marrë ngjë. Radio, për një që punon në radio dhe që radion e do, është mjeti, ose të pak të më po e kthej në vetë të parë. Radio mua më jep mundësinë të komunikoj me 10.000 veta, po themi, në të njëjtin moment, por me një ndryshim të vogël fare, që unë komunikoj me secilin veç e veç. Kjo është magjia e radios. I fletë të 10.000 vetave në njëjtën kohë, por secilit veç e veç. Dhe secili e dëgjon sipas mënyrës së tij. Secili e percepton dhe e ndjen sipas mënyrës së tij. E imagjinon sipas mënyrës. Kjo është